والله بديت جيت مش بابر نسيتي ما ده راسة خين ما ده بسيداش خميكا خلزو بابا نراسي قدي فرو سنداش فر ريك سنداش فر خطوني ده فر مسيداش فر جيت عادل اتو شميكا خلزو جي شم كوش فشتو يتسي كم ما فيال بابس اشت خلاي مهينود ما فيال نانس وبن مهين ديت الدير تابور بن مدال ما فيال نانس ما نيز بن هستي اتو اي ديني اما بابس هن كدوش Po, jo, e në konë nga në katër botra dhe tre vlazën, 7.000. 7.000 shi, po. Po, baba nonë. Po, e baba nonë. Ti, ma, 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 me motra me vlazni? Me lohe, unë e më kopevi vlazni me ma i bale, të një shiton. Ma ste je? Be. A është respektu fjole e vlazë, ma, të njerë ma shumë se sa? është respektu, të njerë fort, o të unë edhe sëtë dhe vlinë, hallo. Të një kam dhe dy vlazni, ashtë. Edhe atë e patëri, po bashkëpunimi është nivel. Dhe në hala... Po në përgjithsi, kështë në po flasë për familje, ju në përgjithsi? Po dhe përgjithsi, përgjithsi, vëlla përgjithsi dhe ndje, kjo në pak i mbetështë. E kjo që që cilë interesin e vetë. Po, pishë është në shërë në për do pidea që pëdojnë me bajanak, se shkëndeti me vëlla... Allah e mu për... Si me vazni një largu kështu e? Për e sa pëtëme në që të gjenjon në pa posën dhe bazenak se ki përgjon në bazenak që një respektoj si bazenak së shumë tjetë, vlava tjetë. Në ke kohë plecë dhe një vlava të thekrahen. Ata e një... Uda u kohë këtë njerë si kur fakultet i sëmë. Se së të shumë shkullë në ki të li drejtë ndashë në gëndashë në gëndashë dhe latë. Në uda të të mizavni, kur ka punë një bjarë. E kanë gutonë. E dinë që martinë sa t'jënë po kryësishtë në mëse. Po. Me ndërmjetësu se dhe... Me pëse. Dhe më thonë që jam martinë herë dhe i risa ke vdekje po me qatë personë. Po në mënë qëtë. Pse ndi të sotit po shien vetë po takohen, po martonë edhe po në pëndohë, që po takohen. Kjo është mendimi jam i personal, nështë asë cilë e kone që ka mendoj, besoj që që është është. Ta është po dole vetë po takohen vetë, që të tre dashni që bekantë i shpenzojnë si zahiri, unë e kërëm për ju, unë e në si kasë të sërë. Veshme? Baba të ka gjithë talon. Baba ka zërë. Që shërë puna që ti me thonë po? Ashë, që harë babës, baba se se këtë në herë përse është shumë shumë ma mirë. Se ka vetë, ka i ka dojë, ka në ka dojë, ka i ka vetë, historinë e jo, se të si e ka vetë, kur qërë. Se të vetëm, që ka ti të në figurë për 5 minuta për 3 që është dushë. E që të është problemi ma i ma dhe bëndivja.